Për të folur pra për këtë ngjarje të sotme, për arrestimin e kandidatit të koalicionit Bashk Fitojmë në Himar, Fredi Bejleri, kam kënaqësinë të kem në studio zotin Andi Bushati, gazetar, mirëmbrëma, mirë se erdhe në NAU, Lorenz Vangjeli, gazetar, analist, mirëmbrëma zoti Vangjeli, Enri Hide, ekspert i çështjeve ndërkombëtare, mirëmbrëma, mirë se erdhe, dhe Marin Suli, i cili është sekretar i organizatës Omonia në Himar, mirëmbrëma, zoti Suli. Mirëmbrëma, doja Milli, mirë se u gjej. Okej, reagimet e Athinës zyrtare dhe ato të Tiranës po i transmetojmë pak më vonë, ndërkohë po ndalem për të fituar dhe kohë, zoti Suli, po ndalem njëherë me ty, më pas do kaloj diskutimin në panel. Nëse mund na japësh versionin tënd, çfarë ka ndodhur në diënin tuaj? Si është arrestuar Fredi Bejleri? Atëre, siç keni dëgjuar edhe në media që është folur gjithësisht, pasi është një fakt skandaloz që ka ndodhur natën e mbrëmshme me kandidatin e koalicionit Bashk Fitojmë zotin Bejleri që kandidon për bashkinë e Himarës, ka ndodhur një shoqërim dhe një më pas një arrestim në kushte krejtësisht pa informim, në një terë informativ, në një presion psikologjik të papërsëritur ndonjëherë dhe të paparë ndonjëherë në zgjedhje, sidomos në periudhë zgjedhjesh dhe 2 ditë para ditës së zgjedhjeve. Zoti Bejleri ka qenë duke indaluar, duke biseduar në shëtitoren e Himarës në lagjën Spile. Ai ka qenë me avokatin e tij, i cili është pjesë e shtabit ton elektoral, dhe me kushuririn e vet, janë kushuri dhe zoti i tij dhe ushtria tjetër që është shoqëruar me zotin, ka qenë me mbiemër Bejleri dhe ka dhe të shoqen në listën për kandidat për Këshillin Bashkiak. Mirë, ju po thoni që nuk ishte në kushte flagrante arrestimi i tij. Pikërisht aty do të mbrija, është arrestuar gjoja në kushte flagrante, por pa pasur asnjë lloj, nuk ka pasur asnjë lloj prove. Domethënë na është thënë në kushte flagrante, por nuk është specifikuar kush dha lekët, kush i mori, për çfarë u dhan lekët. Kanë qenë 3 veta krejt pa lidhje me lekë me njëri tjetrin, njëri është avokati zotit Bejleri, tjetri është kushuriri i parë, nuk ka pasur as shkëmbim, as dhënje se s'ka pasur pse të jap të kenë shkëmbim. Dhe nuk ka kërkuar kush, nuk ka bërë kush të ditur për çfarë po shoqërohen, siç po jepni dhe pamjet. Po të shikoni, nuk ka pasur komunikim midis punojësve të policisë së shtetit për të identifikuar, për t'i thënë arsyen pse po indalojnë, pse po shoqërohen. Kuptoj. E gjërat të tilla me radhë. Në fakt duket si një rrëmbim po të shohësh atë video, ne kuptova se çfarë doni të thoni. Megjithatë, pikërisht, un kam qenë si sekretari Omonës dhe si drejtues i fushatës, kam qenë larg dhe kur më kanë lajmëruar njerëz të terenit të fushatës tonë, na është thënë që kanë rrëmbyer zotin Bejleri me avokatin dhe me dikë tjetër pa mundur ta njohin, disa persona me maska. Nuk e kishin kuptuar që ishte policia e shtetit, po thonë. Urdo? Nuk e kuptuan që ishte policia e shtetit, këtë doni të thoni. Nuk ka pasur, nuk e kuptoj asnjë tjetër sepse ata nuk ndodhi asnjë komunikim. Ju e shikoni në video, është një histori që ka ndodhur për 3 sekonda dhe kanë marrë zvarr njerëz që nuk di të them, janë njerëz dhe po ti shikoni edhe nga pesha, janë njerëz që mund të prerin. Okej, megjithatë uniformat e policisë së shtetit janë aty gjithsesi. Por kush janë uniformat e policisë së shtetit në 12 të natës? Mirë, ato mund të lëvizin në çfarëdo lloj ore, gjithsesi. Po pra mund të lëvizin, po oficeri policisë së shtetit ka për detyrë të identifikohet, të thotë arsye pse po shoqëron. Se çfarë do të thuash, po. Megjithatë, edhe policia dhe prokuroria pretendojnë që kanë prova për zotin Bejleri, për shitblerje votash. Nuk e di nëse ka një shkëputje me zotin Suli. E kemi. Më fal, më u shkëput. Jo, nuk ka problem. Policia, po thoja që policia edhe prokuroria pretendojnë që ka prova për zotin Bejleri, për shitblerje votash. Ju i besoni këti varianti apo mendoni që është tërësisht politike? Jo vetëm që nuk i besojmë, po kemi bindjen që është një akuzë e montuar politikisht 2 ditë për para zgjedhjeve nga Zoti Rama edhe nga kandidati ti Umbës në bashkinë e Himarës. Keni prova ju për këtë që thoni, që është skenar? Po, ne kemi prova sepse prova më kryesore është që s'ka pasur kushte flagrance dhe nuk ka pasur shkëmbim. Ndërkohë, sot në ambientin e komisariatit të policisë Vlorë, ka qenë avokati zotit Bejleri dhe avokati zotit Kokaveshi, i kanë dhënë një copë letër për t'i njoftuar arestimin dhe nuk i kanë pajisur me asnjë provë
mbi të cilin ata ngren akuzën. Ok, ndoshta duhet pritur edhe dalja në gjykat. Zoti Suli, si ishte mitingu i sotëm? Kishit mitingu në përmbyllës në Himar, sot në mesdit? Sot ishte mitingu i përmbyllës në kushte jo normale, pasi drejtusi lideri i bashkisë Himar është në izolim politik në ambjetet e komisariatit të Vlorës. Pra po themi që... Pjesëmarrja ishte masive. Pra zhvilluat një miting pa kandidatin. Kur do? Zhvilluat një miting pa kandidatin. Po pra, zhvilluam një miting pa kandidatin, pasi kandidati që arrestuar politikisht. Po qytetarët si ishin, a janë të trëmbur? A ka tension në Himar aktualisht? A mund të ndikoj kjo? Kjo që ka ndodhur, a mund të ndikoj dhe në pjesëmarrje në votim? Ka pranishtu shumë të policisë së shtetit, sidomos atyre civilve, vëzhgojnë, monitorojnë, fotografojnë, dhe ndërkohë, pak orë më përpara, ka ndodhur dhe një incident tjetër me një person të shtabit ton elektoral, i cili është zoti Vladimir Kumiu, që është nga Nivica, dhe atë para se të vinte për në miting, e kanë shoqëruar policia e Sarandës, dhe nga Saranda ka shkuar në ambjentet e komisariatit Vlorë. Dhe ai me të njëjtën arsye në kushtet e terit informativ, nuk i japin asnjë shpjegim, nuk njoftoi njëri, vetëm duhet të vënë familjarët ose avokatin në ambjentet e komisariatit. E qartë, ky incident pra që ndodhi, arrestimi i kandidatit Beleri, mendoni që do të ndikoj në zgjedhje, në pjesëmarrje, në votim? Nga informacionet tona që kemi, pjesëmarrja për shkak të padrejtësisë dhe të bindjes që kemi ne dhe njerëzit që është e montuar politikisht, do të shtohet dhe do konfirmohet ajo që ne të gjithë tashmë e dim, fitoria jone sigurt në datën 14 maj. Okej, do kthehet në një efekt bumerang, pra po thoni. Okej, ju falenderoj zoti Suli.